Lenin radhë partë që ju falenderohen për këtë mundësi që puna ebni që ju drejtohemi për këtë fund vit qytetarëve të Republikës Kosovës edhe atyre cilët ne i përfatsojmë që janë komuniteti egyptian. Ne gjatë vitit 2015 u përpoqëm që ti marim detyra dhe obligime tona cilat në takun me përshkrimin e detyrave tona si përfatsus politik të komunitetit egyptian. U mundun që ta ngrisim zërin deri në atë nivel sa që u sensibilizu i gjithë opinioni në radhë parë për nevojat e komunitetit egyptian, lënien anash të komunitetit egyptian për një periudhë shumë gjatë kohore, diskriminimin e komunitetit egyptian që ju ka bë ndër vite, dhe dhënia pamundësisë për qenë denjësisht i përfaqësuar. Në gjitha këto fusha jemi përpjekur që takojmë gjitha aktorët politik qoftë niveli qendror dhe lokal. Jemi mundu që vazhdimisht përpiqemi që brenda infrastrukturës ligjore cila ka qenë në hartim dhe gjatë gjithë kësaj procedure me qenë aktiv, kemi tentu që të ndryshojmë gjendjen e komunitetit egjiptian kështu në përgjithësi dhe kemi edhe të arritura cilat janë veç shënuara. Kështu me këtë rast një prej të arritura më të mëdha konsiderohet që është marja emisionit në kuadrë të radio-televizionit Kosovës Spektri Egjiptiane, cila është bërë me një angazhim në vazhdimësi dhe konsideroj që ka fillu të vjen binar gjendja komunitetit egjiptian. Jemi në përpjekje të luftojmë të erminë rrë, jemi në përpjekje që të largojmë komunitetin egjiptian nga strategjit cilat janë izoluse për komunitetin egjiptian. Ka fillu një numër i caktuar i njerëzve të punsohen, jemi në përpjekje të vazhdueshme që ky proces brenda vitit 2016 të rritet numër i punësimit, investime aty ku s'ka pas mundësi. Do më dhënë tani në buxhetin aktual kemi ndërhyrë dhe kemi dhënë rekomandime që ku duhet të investohet për komunitetin egjiptian. Sfidë kryesore gjatë gjithë kohës që ne jemi marrë ka qenë implementimi nenit 19 ligjit për shërbysit civil, i cili i detyron dhe mundëson komunitetet të pakic të jo shumic të jenë këtë rast dhe komunitetin egjiptian, të jetë i punësuar brenda administratës publike. Me qenë se jemi në festat e fund vitit, më lejoni që në emrin tim, në emër të Partisë Liberale Egjiptiane, në emër të familjes time, të uroj gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës dhe gjithë njerëzit në botë për festat e fund vitit ata cilët festojnë. Në veçanti përshëndes dhe uroj komunitetin egjiptian dhe i dëshiroj gjithat mirat në jetë, uroj që gjendja komunitetit egjiptian brenda vitit 2016 të ndryshoj për të mirë. Një urimi veçan shkon për përfaqësues edhe njerëz cilët jetojnë, ku e dim shumë mirë që është një mas jashtëzakonisht e madhe në diasporë e komunitetit egjiptian, t'i uroj edhe ata për festat e fund vitit, uroj që t'jenë afër familjeve të tyre dhe bëj thirrje që brenda vitit 2016 në të gjitha format, në të gjitha mundësit, për çështje dhe interes kombëtar të komunitetit egjiptian, po japë si mesazhe dhe po bëj thirrje dhe lutje që pavarësisht dallimeve politike, pavarësisht simpative politike, ti bashkojmë gjitha forcat edhe bashkarisht komunitetin egjiptian vërtet ja kthejmë dinitetin dhe ta vendosim në pozicionin cilin edhe ati i takon. Nuk është vetëm mesazh, po është nevojë dhe është komuniteti egjiptian po e kërkon këtë. Njëjtën kohë bëj thirrje edhe për përfaqësues komunitetit Ashkali që t'i ulin flamurit politik dhe t'jen brenda një tryeze ku bashkarisht do i çojmë proceset përpara dhe do të përfundojmë si një komunitet cilën ne jemi të vetëdijshëm që jemi veç një komunitet dhe jo dy komunitete.